Sektori për punë të brëndshme në Tetov në tërsi ka zbardhur vjedhjen e cila para një ditë i shkryrë në një shtëpi në Novosel, ku nga garazha ishte marrë dhe më pas gjetur veture tipit Golf 5. Si pas policisë, dyshuarit e njëtë rrethorës 13:30 minuta është arestuar dhe bëjt fjarë për 25 vjeqarin, së në nga kyfshat, të ki cili janë gjetur sëndët e denoncuarat të vjedhura. Pas bisedës informative me së në, është lëshuar dhe do të ketë dhe padi adekuate. 52 vjeçari i Sënga Tetova ka denoncuar se më 25 nëntor ka njoftuar në Facebook një femër me të cilën ka biseduar me kamerë. Bashkëbiseduesja ka kërkuar që ai të zhvishet dhe më pas ka ndërprer bisedën e tyre intime. Pa kohë më vonë, përmes Messengerit, një femër i ka shkruar që ai t'i paguaj 600 euro në një xhiro llogari. Në të kundërtën, do të publikoj video kontroverse në YouTube. Në ndërkohë, të nesërmen tetovari ka paguar shumën e kërkuar dhe ka marrë vërtetim se parat janë pranuar, por më 29 nëntore, panjohura sërish i ka kërkuar 100 euro, me kërcënim se nëse nuk paguan, videoja do të publikohet. Janë marrë masa për zbardhjen e plotë të rastit, njofton policia e Tetovës. Ndryshe, ky rast vjen disa ditë pasi që në këtë mënyrë ishte shantazhuar një tetovar tjetër 27 vjeçar.